koha e bujqësisë lëmoshës, e bujqësisë mbijetesës, e bujqësisë subvencioneve pa kriter dhe pa karar ka përënduar. Për të rritur investimet dhe inovacionin në bujqësi, Kryeministri Edi Rama afton fermerët të aplikojnë për kredi, pas aktivizimit të garancisë sovrane prej 1 miliard lekësh që do të jepet këtë vit për këtë sektor. Vihet në dispozicion nga qeveria shqiptare një fond tjetër garancie sovrane. Zhvillimi nuk arrihet me toka të coptuara, thot Kryeministri Edi Rama. Ka përënduar edhe koha e bujqësisë vetmitare. Pjesa një historie prodhimesh të mbjella kuturu, është një pjesë që i përket shkuarës dhe prodhimet e kësaj natyre janë të destinuara të mbeten pashitur. Histori suksesi në ndihmën e dhënë nga shteti për bujqësinë, Rama konsideron fondin prej 118 milion eurosh të vënë në dispozicion të sektorit në bashkëpunim me Berzh. Janë 6.000 përfitues dhe janë 72 milion euro të disbursuara nga ky fond. Për 4 vitet e ardhshme do të jepen 4 miliard lek për bujqësinë. Pas zbuluar shumë detaje, Ministria e Bujqësisë Frida Krifsa tha se bankat mund të japin kredi me 50% të rrezik më pak, sepse shteti del garant. Me shpresën se ju do mund të zbusni dhe nivelin e interesit për fermerët shqiptarë dhe për agropërpunuesit. Garancitë sovrane për bujqësinë vijnë si një domosdoshmëri për të rritur kreditimin e sektorit, pasi sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Seiko, është shumë larg nevojave reale. Aktualisht, sektori bujqësor përfiton vetëm 1.7% të financimit që bankat afrojnë për biznesin privat dhe mbetet ende larg nevojave reale të sektorit. I pranishëm në takim Bledar Shella, kryetari i Shoqatës së Bankave, tha se arsye që kanë ndikuar në këtë nivel të ulët të kreditimit janë informaliteti, mungesa e kolateralit, problemet e pronësisë apo varësia nga kushtet e motit.